Shpend Ahmeti tha njëjtën nuk doli në punë në komunën e Prishtinës ku është kryetare. Burimet e afërta me të thanë se ai nuk e pa të udhës të shfaqet në publik një natë pasi dha dorëheqje nga vetvendosje. Partia reagoi me një kumtes duke thënë se do të jetë opozitë qeverisës në kryeqytet. E vetë kryetari i Lëvizjes Albin Kurti tha njëjtën nuk e tha asnjë fjalë për largimin e madh. Por Kurti kishte thënë gjëra të mëdha ditën kur Ahmeti, bashkë me partinë e tij Ferr, ishte bashkuar vetvendosjes. Ky bashkim i këtyre organizatave politike bën që ne jetë jemi më të fuqishëm se kur për atë që kemi dashur gjithmonë. Ahmeti, si antar i VV-s, fitoi dy herë për kryetar komune, së fundmi në nëntorin e vitit të kaluar ndonëse me shumë mundim. Në këtë fushat, ajo mbështet rrallë prej Kurtit. Më vonë u morë vesh se raportet me styre ishin ftohur dhe se vetvendosja u nda në dy tabore. Antarët e krahut kundër Kurtit nisën të largohen nga partia shumë shpejt. Disa prej tyre ishin kolegë të Ahmetit në Ferr, me styre dhe Dardan Sejdiu, krahu i djathtë i shefit të Prishtinës. Këtë largim Ahmeti që po heshte deri në atë kohë duke mos marrë anë, zyrtarisht nuk e pasi brengoses. Mos qëtë një qëllë shëjmë lidhën anë kësa. Që që bëjmë të ndurheqin e Dardan Sejdiu? Këtë i Dardanin, një është e vest të këshyri. Natën kur u largua, dhe vetë Ahmeti nuk tregoi sakt nëse u bashkohet antikurtve. Ikja e tij nuk e befasoi Elbulena Haxhiun, një mbështetëse e kryetarit aktual të partisë. Konsideroj që ka qenë pa drejtë qarshi aktivistëve, por sidomos qarshi qytetarëve të Prishtinës, që ai të jap dorëheqjen në këtë mënyrë. Por një mik i Ahmetit tha se do të mbështesë kryetarin e Prishtinës. Unë gjithmonë kam qenë në shkëmbë. A do të fillojë parti të re tashmë? Ajo mbetet më pak. Pas largimit të Ahmetit, vetvendosi humbe dhe komunën e dytë që e fitoi në nëntor pas Kamenicës. E gjasët janë të mira të mbetet edhe pa disa deputet në grupin parlamentar. Burimet të klanit thonë se të dorëheqërit pritet të bëhen subjekt i pavarur në parlament. Ata kur kanë punë në kuvend, qëndrojnë në hapësirat që i takojnë Aida Dërgutit si nën kryetare këtij institucioni, e jo të grupit parlamentar i vetvendosjes. Vetvendosja nisi të shka për derdhet ka fundi i vitit të kaluar pas daljes në patë një bisede në Viber mes disa antarëve të kësaj partie, e cila ishte ofenduese për Albin Kurtin.